Të ndëruar qytetar, mos pajtimi banorve të mamurasit, thumanës, fushkrujes dhe fshatrave për rreth, me blokimin e aksesit të tyre në rrugën kombëtare, është ndeshur dje me tërbimin e narkopolicis dhe të shefave të tyre lartë në qeveri. Drejtori narkopolicis, Altin Qato, ka goditur një qytetar vetëm si i ka rënë buris në mbështetjet e protestës të banorve të zonës. Ndërko, prania e policis ka qënë në shpërpjestim si me motivin e tubimit, ashtu dhe me numrin e protestuesve. Partia Demokratike u bën thirje policve të thjesht të papërzirë me krimin e shefave të tyre, të demonstruar qartë në disa dosje të shërbimeve të huaja, të mos ndjekin verbtazi urdhrat që i vën kundër bashkëshatarve dhe bashkëqytetarve të tyre. Drejtorit të përgjithshëm të narkopolicis dhe shefit të ti politik në kryet e narkoshtetit, u a di mirë arsyet e tërbimit dhe përsjedhje në Thuman dhe kudo tjetër, sa herë ka protesta, do të përgjigjen herët avon. Partia Demokratike u bën thirrje banorve të mos dërzohen derisa rrugët të hapet dhe jeta e tyre t'i kthehet normalitetit. Ju do të keni mbështetjen tonë sot në opozitë. Nesër në qeveri, do t'ju japim aksesin që u takon në rrugët kombëtare që janë bërë me taksat tuaja. U bëjmë thirrje të gjithë qytetarve, pavarësisht bindjeve dhe origjinës, që të bashkohen me bashkombasit e tyre, të cilët po dhunohen dhe po përbuzën. Atyro janë mbyllur dyert e shtëpive dhe bizneseve dhe duhet të shkojnë deri në rinas për të kthyer në punët e tyre të përditshme. Atyre u bëhet një padrejtësi e madhe e cila duhet korrigjuar. Nëse qeveria nuk e bën me vullnet, do ta bëjmë me forcë. Ne jemi në krah të banorve, derisa ata të kenë akses në rrugën kombëtare. Ne jemi kundër qeverisë sa herë u hyn në hak qytetarve. Ne do drejtojmë një qeveri që rrugët i bën për shqiptarët, siç ka bërë në periudhën 2005-2013, me 11.000 kilometër rrugë, jo për oligarkët. Mos e pushoni rezistencën, është vetmja rrugë përballë së cilës narkoqeveria hap rrugë, o sot o kur. Faleminderit.